Një bebe 6 muajsh fillon bëhet shumë kurioztar për botën. Shikimi për së largu është përmirësuar dhe i pëlqen të shohë gjërat përreth. Dallon fytyrat e njohura dhe e kupton kur ka përballë një të huaj. I përgjigjet emocioneve të njerëzve të tjerë. Është shpesh i lumtur dhe i kthen buzëqeshjen njerëzve. Është më i aftë për të ndërvepruar me mjedisin, duke u përpjekur për të kapur objektet, t'i kalojë nga njëra dorë në tjetrën, duke i futur në gojë ose duke i ngritur përpara rrezës së shikimit. Ka shumë dëshirë të ndërveproj me të tjerët, në veçanti me nënën. Dëgjon mirë dhe e kupton se nga vjen tingulli. Dhe rreket e imitoj tingull që dëgjon. Të njëjtën gjë bën dhe me tingull që njerëzit lëshojnë, duke e kthyer kështu në një lloj pelbzimin. Kur shkon 7-8 muajsh, bebja bëhet shumë social. Përfshihet në ndërveprimin me të rriturit, të sheh drejt në sy dhe ndan me të tjerët buzëqeshjet dhe vokalicat. Sheh objektet dhe munduhet t'i kuptoj duke parë reagimet e të tjerëve. Pastaj vjen imitimi. Vëmendja e tij ndaj gjuhës ka filluar prekohësh ndërkohë. Janë shumë të vëmendshëm ndaj emrit të tyre. Ndjekin komandat me gjeste. Për të vijuar me ata 12 deri në 15 muaj. Tanimë i ndjekin komandat edhe pa gjeste. Marrin më shumë nisma. Din të drejtojnë vëmendjen. Gjithashtu mund të ndjekin drejtimin që i tregon dikush tjetër. Sa i përket gjuhës, kjo grup mosh kupton më shumë, bën gjeste që lidhen me këngët, dallojnë pjesët e trupit. Në këtë fazë, jo vetëm ndërveprojnë, imitojnë apo marrin nisma. Ata mund ta drejtojnë vëmendjen e të tjerëve dhe munduhen të shfaqin apo të tregojnë shumë. Në kuadrin e gjuhës, fëmia tani mund të ndjejë komanda edhe më të ndërlikuara. Kanë shpesh dëshirë të shohin dhe tregojnë me gishta figurat në libër. Në këtë stad, fillojnë shpesh dhe fjalët e para. Lidhin fjalët sipas roleve dhe lojës. Pra, kemi vokalizim të koordinuar me lojën. 2 vjeç, nuk kemi të bëjmë më me bebe. Tani, fëmia e kërkon vëmendjen dhe e di se si ta tërheq. Do të tregojë çdo gjë dhe ndërvepron vazhdimisht. Kupton shumë mirë mjedisin sa i përket gjuhës. Kupton udhëzimet e ndërlikuara. Kupton bisedën e dikujt tjetër dhe mund të fillojë të ndërthurë dy apo më shumë fjalë. Mund të thuhet me bindje se lojrat me sikur janë një mjet mjaft i fuqishëm. Fjalët e para nuk vijnë nga hiçi. Ato zhvillohen nga belbzime deri tek fjalit. Por këtu, na duhet të theksojmë që ka një varg gjërash që fëmijët zakonisht bëjnë, por jo domosdoshmërisht, të gjithë i bëjnë në të njëjtën kohë dhe mënyrë. Nëse vërehet që fëmia po shfaq ndonjë vonesë, atëherë duhet parë me ndihmën e specialistëve, nëse kemi të bëjmë me probleme me dëgjimin, zhvillimin kognitiv, gjuhësor, apo mos kemi të bëjmë me shenja autizmi. Në çdo rast, ndërhyrja më e shpejtë është çelësi i suksesit. Sa i përket zhvillimit, ai kurrë nuk ndalon dhe për këtë ka shumë teori shkencore, nga ajo me 4 faza e Paget tek ajo me 8 të tilla e Erik Erikson, të cilat nuk ndalen vetëm tek fëmijët, por vijojnë deri në fund të jetës. Pasi mësimi dhe zhvillimi kurrë nuk mbaron.